Kënga e parë, kënga me numrin 32, Burim ujë të gjallë, juftoj të ngrihemi të gjithë në këmbë për ta filluar shërbesën. Burim ujë të gjallë, 32. 3, 2. Faleminderit për këtë mëngjes. Faleminderit Perëndi për besnikërinë tënde. Faleminderit Perëndi që kemi mundësinë të jemi në shtëpinë tënde së bashku. Faleminderit Perëndi që kemi mundësinë të ta adhurojmë ty, të këndojmë këngë lavdërimi për nderin dhe lavdinë e emrit tënd. Lutem Perëndi që dora jote bekimeve të jetë mbi ne në këtë shërbesë. Lutem Perëndi që ti ta marrësh gjithë nderin dhe lavdinë në çdo gjë që do të bëhet. Në emrin e Jezusit lutem. Amen. Mund të uleni? Kënga në vazhdim është kënga me numrin 36. Rizë gjuar me fundnata, 36. Thot rri gati, edhe ne rrim gati për shumë gjëra në këtë jetë, apo jo?
disa nga fëmijët e të rinjt janë gati për celularin, edhe për të rriturit, gati. Disa janë gati për kë, për filma, për programe, për telenovela, për sport. Shumë unë jam ke sportit, po lafti zote s'kam shumë kohë vetëm një ndeshje në bjek njavë, dhe akur Fredo, nuk është se jam ma që keshë. Por gjithë jemi gati për diçka, jemi gati për të ngrënë, por kënga që a thotë, duhet jemi dhe gati, si që kuptojmë, se kjo ka për përshtypje, duke e parë nga jeta ime, kuptojmë për shumë filma i kuptojmë, a bejo. Kuptojmë celularët, fillojmë i mësojmë i kuptojmë. Gjërat e ndryshme një jetë i kuptojmë. Ani, pse mos rritemi dhe të kuptojmë qëfarë? Fjallën e Zotit. A i që ka dëshirë të mësoj, këshim një mësim e fëmijët lartë, dhe ishte shembu shumë i bukur, fa klasa që për jetë e mësim, ishin 4 dhe 6 dhe ishin 12 vjeçarë njësa, dhe Jezus ishte 12 vjeçë të është e Biblia, kur qa bënte? Mësonte në tempull, dëgjonte, dhe di që ato është e tjetër, bënte pyetje. Dhe, po nuk arritëm të kemi një dëshirë për të mësuar, kjo është dhe me shkollën, dhe me fjallën e Zotit, po nuk kemi dëshirë të kuptojmë, dhe ai që ka dëshirë të kuptojmë, bënë edhe pyetje pasaj. Keni parasysh ato nxënësit kur s'kuptojnë fare, përveç të një nxënësi që kupton po është i ndrojtur, pjesa më e madhe zgjojnë pyetje se dhe nuk dëgjojnë. Kështu që le të rritemi sot, duke adhuruar Zotin në këngë, po e po, po dhe duke kuptuar diçka nga fjala e Perëndis. Kështu që lavdi Zotit për secilin nga ju që ka ardhur. Me sa di, një dy kemi vizitor për herë të parë, apo jo? Është zonja këtu që quhet Erka. Zohemi, në duar kërkit e t'jabë mërgës. S'po pysim për moshën me që pëmë që ka me gjyshet përshë. Vetëm burat pytëm për moshën, gratë kur. Pa jo me se përshë ka. Kemi jetuar që i përshë. Ati zohë, që përshë ka. Dhe ty t'a ka ardhë dhe një mikesha e aqës, jë është? Eta. Erka dhe Eta. Zohemi shumë që keni ardhë për e parë, edhe është bekim. T'jabë dhe asaj një dojë kërkit e sa. Dhe sharova. Se ndo njerë dha arrojnë, po do themi, që i kësaj dha, kësaj nuk i dha. Të vjeni instiktivisht, aj. Mirë, lati Zotit dhe njerë, përse cilin për jush, do ju kujtoj që javën tjetër kemi atë që njetë si darka e Zotit, ata që nuk e din qa është, mos kujtoni si unë për herë parë, kur ta pastori është darka e Zotit, nuk është jam dhe një hamës, nuk është jam dhe të ndrejtën, nuk jam këshua u ka darë, edhe thash, do hakemi në iqë, hajtë ma, përshkoj njerë. Por është simbolika e bukës, që Jezus i theu, apo jo, dhe ne do kujtojmë vdekjen e Krishtit në krysh, edhe gjaku, që është kupa, lëngu i ardhis, për të kujtuar gjakun e ti, dhe pëm javën tjetër të djelë në orë 11, dhe gjithashtu kemi dhe takim pune për ata që janë antarë kishe, por jo vetëm, që jeni gjithmonë të ftuar, për të diskutuar që kemi për gjatë vitit 2022, financa, që kemi dhënë oferta, që kemi shpenzuar, dhe të rritemi në dhënje, në fakt. Jeta, i them edhe fëmijëve, po dhe të rriturve është marrë dhënje. Nuk është vetëm marrë, është edhe të mësojnë të japim dhe kështu funksionon jeta. Dhe dhënja ka të bëjë me zemrën që kemi me Zotin. Është një vendim personal për të mësuar. Mirë, le të lutemi së bashku. Zot, falenderoj dhe një herë Perëndi për këtë ditë. Falenderoj Zot që çdo person që ka ardhur sot këtu ka lënë punët e tjera që kishte për të bërë, ndoshta aktivitetet, dhe jemi mbledhur Zot që të lavdërojmë emrin tënd. Disa nga ne mund ta kuptojmë, disa mund të duan më shumë kohë. Unë falenderoj për çdo person që ka ardhur Zot. Lutem prekësh çdo zemër këtu. Lutem o Zot prekësh çdo mendje, nga më i vogli te më i madhi, që siç kuptojmë shumë gjëra në jetë, të arrijmë të kuptojmë edhe të vërtetat e fjalës tënde. Sepse kjo është një fjalë e përjetshme, Zot. Ato që thuajnë këtu, duam apo s'duam, ne ndodhin në jetën e përditshme. Dhe i njeri që rritet në ty, arrin e kupton. Që që beko mendjet dhe zemrat, na hap, o Zot, arsye, na hap kuptuarin, që të mësojmë gjëra që kur dalim prej këtu, vështirë se na i mëson dikush. Dhe këto nuk janë thjesht për nesh, janë fjala jote, o Zot. Falenderoj për vizitorët që kanë ardhur, beko jetë të tyre, o Zot, ndihmoj të rikthehen, edhe të ndjenë mirë këtu, o Perëndi, në prezencën tënde dhe bekimeve midis besimtarëve, o Zot. Beko atë që është pa Krishtin. Kuptoj rëndësinë e madhe që ka pranimi i Jezusit si Zot dhe si Shpëtimtar. Dhe të lutem gjithashtu, o Zot, edhe për fundjavën tjetër, ndërsa do kemi darkën e Zotit dhe gjithashtu edhe takimin e punës, na jep një nxitje, o Zot, vim, shohim ç'kemi bërë gjatë vitit, ç'mund të bëjmë më tepër, o Perëndi,
përnderin dhe lavdin të ndër dhe për vetë bekimin e jetëve tonë. Dhe ko e vazhdimin e takimit o Zotë, në mërë të Krishtit lutëm. Amen. Vazhdojmë me këngën tjetër, kemi për një gabim atje në fund, s'ka problem, 92. Nuk e ka për temi, okay? Kam për unë gabim. 92. Besnik, Perëndia thot tek Luka 6:38, jepni dhe do t'ju jepet. Dhe kur marrim oferta,
Perëndia nuk ka nevojë për parat tona, ai është zotruesi i gjithçkaje, por ai kërkon që ne të tregojmë besnikërinë tonë ndaj tij, duke i dhënë dhe gjithashtu duke mbjell një farë që nesër të kemi mundësinë të marrim. Prandaj le të jemi besnik në dhënje, puna e kësaj kishe shkon përpara me ofertat që ne japim. Kalojmë te kënga tjetër, kënga me numrin 95. 95. Ose për ta bërë pazite. Sigurohemi të gjithë, nuk është turp. Sigurohemi që të jetë pazite telefoni, që të mos shqetësojmë shërbesën. Se do i kërkoj pastorarit që ta bëjmë me gjopë pastaj, këtë i bjezilja. Ta bëjmë që ta jemi si ofertë. Mi atëre ideja është të përqendrohemi, apo jo? Një gjë po i thoja fëmijëve në klasë, ata për ju që kanë dhënë mësim, po edhe ata që s'kanë dhënë, kur i flisni fëmijëve ose të rinjve, disa dëgjojnë, apo jo? Disa e kanë mendjen kapin tjetrin, që kur ti nuk e ke vëmendjen, dihet që s'ke përmbushuar gjë. Kjo është ideja, ke fëmijët, ke të rinj. Po, kjo është edhe këtë në të rriturit, apo jo, sepse dhe ne kemi ato situata tona, kemi temi tipin ton, dhe kënga që kënduam që a thotë, le të kërkojmë së pari mbretërinë e Perëndis, që farë amëson fjale e Zotit, dhe gjitha këto tjera, buka, uj, veshja, nuk është të dorim pa to, ato njeri i kërkoni stiktivisht, apo jo, po fjale e Zotit, që se eshini vetën, edhe unë dhe në time, nuk e kërkojmë kolaj, që temi të kemi një dëshirë ta hapim, ta studiojmë. Pse, ku e diu këtë? Sepse Biblia thot jemi mëkatar, ne ndjekim gjërat e mishit më shumë, materialet, sidomos në epokën që jetojmë. Dhe këtu jemi tani gjëmë diçka frymërore nga fjala e Perëndis dhe shpresoj dhe lutem të kuptojmë së bashku. Që do lutemi tani që fryma e Zotit punojnë në ne dhe vërtet kuptojmë diçka. Mirë, lutemi. Zot, falenderojmë Perëndin dhe njëherë për këtë moment, dhe sa kemi privilegjin o Zot të largohemi nga familjet tona, nga shoqëria e jashtë, nga punët, nga gjërat që bëjmë dhe që jo gjithmonë janë të këqija, ka gjëra shumë të mira që bëjmë.
Unë lutem që tani o Zot prekësh mendjet tona, zemrat tona, kuptojmë gjëra që janë të rëndësishme jo vetëm për këtë jetë, po për përjetësinë o Zot. Lutem na mbush o Perëndi me frymën tënde se janë gjëra frymërore, janë gjëra shpirtërore që ne për shkak të mëkatit nuk kemi të prirur t'i kapim dhe t'i përdorim. Që unë lutem me kohë o Zot të kohë, në emër të Krishtit lutem. Amen. Mirë. Nërsa jemi të fjala e Zotit, të vit kemi një temë shumë të rëndësishme që të rridhemi në atë që çfarë është Bibla dhe pse e besojmë. Një nga pyetjet kryesore të epokës që jetojmë është të përgjigjesh pyetjes pse. Për shembull, brezi më i rritur pak e dini shumë mirë. Jo se s'bonit ju pyetje pse, apo jo. Po ka qenë shoqëria më tepër po tha prindi, po tha gjyshi, po tha apo jo mësuesi, po tha polici. Ishte drejt, si ishte, e kuptoje, se kuptoje, ishte pak më e lehtë bindi, apo jo? Do s'do, thoshin, nuk ju e di. Sot jetojmë një brez që është hapur gjithçka, apo jo? Ata e quajnë shoqëria hapur, ka pjesën e mirë të idesë që njerëzit duhet jenë të lirë, të mendojnë, të shprehen, po ka pjesën e keqe, sepse sa më të hapur bëhemi pa Perëndin, aq më shumë shkojmë në anën tjetër, ky është problemi. Dhe sot pyetjet janë zakonshme, pse? Pse Bibla? Apo jo, ka ndodhur ju që jeni besimtarë dhe ditën e Zotit, pse Bibla? Pse Jezusi? Pse është e vërtetë? Pse shkem kish? Pse këndoj? Dhe s'do t'ju bëj kujt tani test, se kam frikë mos mund dalim dhe mirë me nota apo jo. Do ta bëj një ditë diellë, dalim kështu ose ditë shtunë. Riku i ka qef testet. Dhe të shkruaj po është shumë e rëndësishme të marrim përgjigje për mendjet dhe për zemrat tona. Dhe një nga arsyet ndoshta pse nuk rritemi në fjalën e Zotit, e kjo është përshkruar vetën, ha? Dhe është sepse ne nuk arrim ta kuptojmë. Përballja e parë me një libër si Bibla, edhe një herë, për më të zgjuari nga ne, kushdo qoftë, edhe atë tipin që lexon është, sa qenka, e ke parasysh? Çfarë thuhet këtu? E fillon si zakonisht e faqja e parë, kur je sidomos besimtar i ri dhe pastaj lexon pesë faqet e para, lodhesh. Edhe fillon nuk kupton. Dhe Biblia ka një gjë të mrekullueshme në fakt, kur e shohim me vëmendje vargjet, siç do shohim dhe sot. Biblia është një libër që duhet kuptuar me kujdes, apo jo? Ngadalë, si çdo gjë në jetë, vetë Jezusi e tha, besimi vjen nga fjala e Perëndisë dhe si far. Donjëherë ne duam t'i kuptojmë shpejt, edhe nga që nuk i kuptojmë. Nuk kuptojmë, jo nuk e hapim, ndoshta s'vim në kish, nuk e lexojmë se edhe lodhem, ja, apo s'po marr vesh çfarë bëhet, hajt kish, si gjithandaj. Ideja është ta kuptojmë çfarë thot Bibla. Dhe prandaj Jezusi thot, si fëmia i kazës parë, ndoshta do të shkoj direkt në gimnaz. Po nuk shkon dot, sepse do kaloj hapat sepse pse? Sepse kjo është jeta, kjo është realiteti. Ne nuk kuptojmë në një mosh, kuptojmë një mosh tjetër, kështu që ka dhe përgjigje, kështu është jeta, apo jo, kur i themi pse, që përgjigje me letë, kështu është jeta. Por duhen argumenta, sigurisht. Dhe Biblia në jep disa simbolika, ne jetojmë në epokën e celularëve, të medjave, o, pësa të celularët, edhe ata që se kam mendje të shohen kështu, s'ka mos të rritë. Do ta përmend më shpesh celulari, video. Dhe çan ton celular, që mos shkruaj gjatë ke ato emoji, apo jo çan ato që dhe emoji çan dhe fytyra që çan, fytyra që çan, të lumtur, të shkalluar. Pra ka simbole. Dhe një simbol përfshin shumë gjëra. Dhe në jetë gjithashtu ata që janë marrë me makina, prindë që marrë me makina, unë jam shofer i vjetër, i ri po u bëra 20 vjet, kanë simbole makinat. Ti nuk ri mendon prit Benci si ka se diljet, si e ka motorin. Kollaj, nuk futen njerëzit, ëh, po ti hapësh një motor gjithë dhe i soi duket pjesës më të madhe për nesh. Por simboli të kujton direkt e zëm që ky është një Benz ose ky është një BMW, ata që kanë BMW se do thotë dikush ose një Ford. Dhe kanë simbole. Kupton sa e rëndësishme se simboli mbahet më Më kollaj. Po dalë ju gratë e vajzat pastaj. Vajzat, po ti unë përdorni lavatriçë. Edhe për lavatriçë, po të vish të lexosh manualin, hapet shumë bëhet shumë dhe harrojmë. Manualet i fusin aty ata që janë brenda që nëse do ta dish ti po asnjë s'më thonë manualet kollaj. Apo ka mësuar nga simbolet që të ka vënë aty. Edhe prapë ngatrojmë ndonjëherë. Ngatron apo s'ngatron? Pra duhet kujdes simbolet dhe të ndihmon të kuptosh procesin. Dhe kështu është edhe me fjalën e Perëndisë, Bibla na jep disa simbolika që 2-3 javë kemi parë në mesazhet që kemi bërë, për atë që do të kuptojnë fakt, sepse çfarë tham ke Ezra. Ezra nuk mësoi kështu rastësisht, shkoi një nga kisha çfarë bëhet sot. Por erdhi me qëllim të kuptoj diçka. Shumë e rëndësishme të vi me qëllim.
kam ardhur të kuptoj, nuk do i kuptoj gjitha, apo jo, sigurisht, po pak sot, si fara, pak nesër, pak pas nesër, fillon dhe ky libër, bëhet i kuptushëm. Andaj dhe, nëse si kuptoj në gjitha, mos u shkura jo, se do në shukam që në fillim, s'kuptoja, por, lexoni, dëgjoni me vëmendje, ju do më bashkë, se do në po të gjenë nga fjala Zotit, to që po themë, dhe të rritemi, sepse këto do bëjnë diferencën në jetë. Dhe një simbolik që kemi parë, kënduam dhe këngën, njeriu nuk rron vetëm me bukë, por me çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë, kemi parë që fjala e Perëndisë është si ushqimi. Dhe kemi thënë se s'do ta zgjasë, pastaj do ngelim për mësimin e sotshëm shumë gjatë, por kemi thënë që Jezusi tha, njeriu nuk rron vetëm me bukë, sigurisht rron me bukë, me veshje, me gjëra fizike, por njeriu ka nevojë të ushqehet dhe shpirtë. Dhe dini sot, të gjithë jeni dëshmitar që gjërat janë shtuar, sa do që ne mund qajemi si njërës, ku do qajemi njërës i do të në edhe në Bibël, kombi i Perëndisë, ankohe dhe qaje gjithë kohën, dhe Zotja e quante më katë, është një gjë që e them dhe për vetën time, se jemi që kështëri që qajemi shumë, apo e kemi atë të tani, si da. Gjithë mo, nuk gjenë shpirë t'i pashe. Po Zotja do t'hidi ato probleme që gjetë e kun, e mos rro për ditë, u që më gjedi, o shta gjedi, u bubu, tani ka një moment për u bubu, ndodhje keqa, u bubu, tani qarë, qohu dhe, ka zhjithim, sa mund bëjnë, sa mund të nëndimoj përëndia. Dhe, përveç gjera materiale që tha, Jezus e tha, ne kemi nevoj të ushim shpirti. Nëse mungon diçka sot, është ushimi shpirti. Me qfar, me qa ushje shpirti? Okej, okay, me fjallën e Perëndisë, po si, pse? Pse me fjallën e Perëndisë? E hamne? Fjala e Perëndisë na mëson çfarë? Të duam tjetrin. Hop, ja një ushqim apo jo, shpirtëror. Një gjë që mungon. Kështu gjithë njerëzit, edhe ata që vinë kish, edhe ata që nuk vinë, e kanë thënë, gjithmonë duhet kemi dashuri po. Gjithë njerëzit dhe në botë po të shkosh, gjithmonë duhet të japësh, duhet të ndihmosh. Thonë apo s'ton? Por sa e mbushti shpirtin me fjalën e Zotit, me atë që bëri Krishti për ta treguar që diferencë shumë e madhe midis thënit, hajde ham. Ti s'te mund hajtë ham një drejt, po gjo, daj, unë ju t'ju qoj foto. Duhet t'a tregosh, duhet t'a hash dhe vetë, a kupto, duhet edhe t'a provosh. Dhe Biblia në emi simbolik të mrekullueshme, dhe vetëm ka ishë po të mësojmë nga ky varë. Njeri unë nuk rronë vetë me bukë, sot po thuaj se gjithë ne do ham pak të një vakë, atere rronë me gjdo fjallë që dim nga goja Perëndisë. Atere ne duhet mendojmë, po nga fjallë a Zotit, hëngra sot për shpirtin, lexova një varë, a mora një mësim që do më ndihmoj, dhe kjo është një simbolik shumë e mirë. E dyta që na thot Biblia, që kemi parë dhe këtë, është si uji. Tani, si është si uji fjala e Perëndisë? Na lag. Jo, thoshte që na pa stron. Kur ne lexojmë diçka, ne shohim veten në fjalën e Perëndisë. Kështu bëhet Bibla vepruese. Ne lexojmë diçka për shembull, ai nuk mendoi vetëm për veten, mendoi edhe për tjerët. O themi, sa mendoj unë për tjetrin, dhe sa mendoj unë për vetën. Është epoka më e madhe e qenit egoist. Sepse gjithë njerëzit duan gjëra, apo duan të kenë, dhe kjo e fton njerëzime. Kjo fton marrëdhënie tona me njëri tjetrin, me familjarët, me besimtarët e tjerë, me botën. Se kemi mundjen vetëm tek, vetë e kurse kushojnë fjallën e Perëndisë që lexojmë, dhe Biblia jo vetëm është libër i shkruar, kemi thënë, por ka dhe personazhi që jetuan këto, i patën përvojën e gabimeve dhe të mirave. Dhe shëmbulli më i mirë i unë është Krishti. Krishti qa shëmbulli dha? Ju kam thënë një gjë që ja kam thënë dhe vetës. Edhe nëse s'kuptojmë shumë nga vargjet, apo jo, disa nuk e kanë ndoshta intelektin, lexojnë shumë, lodhen, janë të moshuar, ndoshta, apo jo, nuk shohin mirë. Po shembulli i Jezusit, a disa të mëson, se Jezusi është Biblia e gjallë. Qa thot Biblia? Fjala u bë mish dhe erdhi ndonjë herë. Edhe në qëmë se s'lezojmë do të shumë, vetëm nga mësime që t'gjohëm për Jezusin, orë qa bënd e Jezusin, si kur ka ishte mësojmë, ne? Kush me ndonë ndryshe, leta thotë, por Jezusin është fjallë e Perëndisë. Qa bënd e Jezusin? Gjykonte apo falte? Sulmonte apo ndimonte? Mësonte apo teori, apo të regonte edhe me shembuj? Rënda janë shembuj. Jezusin në mëson shumë, sepse Jezusin ishte fjallë e Perëndisë. Dhe është një simbolik shumë e bukur që nëse ne vim në Bibël, lexojmë, kuptojmë, ne bëjmë dhe se tu është problemi tani, pse nuk e ndjejmë në ndryshime, se nuk ndryshojmë në
në zemër. Nuk i lejojmë Perëndis të na ndryshoj një udhëm, një vestë keq, një zakon që na prish punë familje, në shoqëri, dhe kudo. Pra, ideja është fjala kur lexojmë na pa stron. Jo kot, jo është ujë, por duke reflektuar ne dhe duke hequr ato mëkate që na pengojnë të kemi një jetë bekuar në Zotin. E treta që kemi parë si një shpatë, kjo të the pamja me kaluar që ishte shumë e rëndësishme, si thotë, Biblia është e gjallë dhe vepruese. Dhe që gjithë të linjën që po flasim, sa vepruese ka një libër me letër që po griset. Apo jo? Sigurisht kemi frikë sot, sepse do marrë një Bibël tjetër. Ka boll, printohen. Po kjo bëhet vepruese, çfarë thosh e vargu? Kur ne i lejmë asaj të depërtojë në zemrën tonë. Nëse ti thua, s'po kuptoj gjë, ora unë vinë kishë, po s'po bekoa, vinë kishë, po s'po kuptoj gjë. Ti dhe unë, se unë të i kanë thënë, disa vite më parë, s'po marrë shumë. Ose nuk e lejojmë fjallën të depërtoj në zemrën time. Ose e gjojmë, tendenca është ua e ta e bëjnë, unë që jam sus, kam tendencën, usi që ka Biblia, t'ja japë tyre tani, dhe arrojtë shofë vetën time. Dhe Biblia bëhet e gjallë dhe vepruese, kur ne e kuptojmë dhe lejojmë të depërtojë në zemër. Dhe çfarë është e varur, pra ata që e mbajnë ose jo. Është një shpatë me dy tehe që ndan kockën nga palca. Që do thotë kur ne dëgjojmë sot, apo reflektojmë zemër diçka që po na thotë kjo fjalë. Apo e shohim për shkak të çana reflektojmë zemër, apo e shohim Biblën si ujë që na pastron. Vim tek ajo për të ndryshuar, a e shohim si ushqimin që po ngra bukë dhe nuk lexoj fjalën e Perëndisë. Nuk e di si, por do kem një mangësi në jetë shpirtërore, sepse nuk po rritem. Kjo është ajo që depërtoi si një shpatë me dy tehe të Biblës. Pra një simbolik shumë e fuqishme. Gjithashtu pam llambën. Fjala e Perëndis është si llamb në këmbën time dhe si një dritë në shtegun tim. Tham drita ka boll sot, po ka një errësi shpirtërore, ka një mangësi dashurie, sinqeriteti, ndime, inkurajimi, sepse nuk vim të këtë vërteta dhe fjallë e Zotë, jetojmë vetëm për jetën fizike, dhe Biblia thotë po lexuam, pra po kuptuam, po na undriqua mendja, pse s'kuptojmë ndo njerë, s'kuptojmë se ndoshta nuk përullemi, nuk vim e qëllim të dëgjoj dhe të kuptoj, çfarë po na thotë fjallë e Perëndisë, dhe si bëhet dritë Biblia, për shembull dritë bëhet kur ti dhe unë shembull, lexojmë, thotë, mos vidh, por puno. Tani, e dini që gjithë mund kemi bërë dhe i gabim, apo jo? Apo s'kemi bërë? Se është vështirë, ty është njerëzit, a ke vjetë dhe njerës që ke rëndë, thush, edhe kam vjetë. Se gjithë mund vjetën e lidhe me një hajdut. Por e gjithë të Biblia janë më ka tarë. Të gjithë kemi rëndë diku. Pra, si më dreqohëm e them, kur ti në zonë, se e kapa si shembulë, se mund të kapim shembuj tjerë. Të urejtjes, të sulmit, të sharjes, të egoizmit. Ti thua, ore pritë se duhet punojmë, mbase do lodhemi më shumë, apo jo, mbase do fitojmë qik më pak. Po di çfarë, Biblia premton që po jetë se kështu dhe jesh më i bekuar në shpirt. Mbase thua, vidhja me rja shpejt, po nuk do knaqesh, diku do dali vuajtja shpirtërore. Dhe kjo është një rast, që janë i dritë. Në dashuri për shumë, pse ta duam në ata i kështu sillet, po ti mund të ndryshosh me shembull, se Krishti, për kë erdi? Erdi për gjithë ne më ka tarë, thot Biblia. Ne ishim armiqtë të Perëndisë. Po Biblia na ndryshon kur thot, okej, ti tani mos rri, kemi thënë atë shprehje si t'japi te kasapi që ai të rrahet të tallit. Po mundohu aty ku ka mundësi të jesh një shembull ndryshe. Se ky është shembulli që na e Perëndia dhe ti ndriçohesh dhe ti të veprosh ndryshe. Një simbolik tjetër e fjalës së Perëndisë me vargje. Gjithashtu pam një farë, e përmenda pak, është një farë e gjallë, fillim nuk kuptohet, si fara, gërmohet toka, futet fara në tokë, në dhe, fillim është e vdekur ajo, apo jo, është e varrosur, Krishti e përdori shembullin për çfarë? Për ringjallin. Tha, si fara futet tokë, unë do jap jetën për ju dhe do të ri gjallin. Sa shembulli dhe? Kur ti e fut fara në tokë, ti thua humbi. Kur ti vjen gjon Biblën dhe unë fillim, se kupton, normal duhet kohë. Po kur e lëtë rritet, e ujit, e prashit, apo jo, reflekton, vjen prap u shesh, merë situash atë pleon kimik, dhe një i tash, të thot këtu, ne fillojmë rritemi në njoje në fjarës së Perëndisë. Që një tjetër simbolik, base unë po them shumë fjarë, ora po ikëm, në gjdo referat, predikim, kuto, nuk bajmë në gjitha, apo jo. Por simbolika,
mbetet. Ai që do të kuptoj, kaq mbaj mend, apo jo? Është si ushqim, është si ujë që të pastron, është si shpatë që depërton zemër dhe të prek dhe t'i bën ndryshime dur, është si farë, është si dritë, llamb. Siç e thënë jam mirë, do të kem kujdese, do i harroj unë. Duhet të. Është si farë, është si llamb. Dhe gjitha këto janë me vargje, që thamë, që ne në ndryshon si të veprojmë. Dhe e dini shumë mirë që punët e mira duan më shumë sakrificë, apo jo, punët e mira duan që duan, duan shumë durim. Punët e mira duan të investosh fillim, të humbësh, të paguash farën ti, të afusësh të tokë. Po e di çfarë, ky është besimi. Më vonë ti do të bekohesh. Ja, shembulli fëmijëve. Po mësuan tani, do jenë më mirë, nesër, kaqë. A i se kuptonë po lajë fëmija, se do të më duhet luaj tani. Po këshu është dhe fjallë e përëndisë, ajo, po e ujitën, po pritën, dhe po ndoj që më rrugën e durë, diku do japi fryte. Kurse rruga e shpetë, që gjithë dhe ndonjerë gjithë dështojmë diku, në zonë ati dhe stonë, rruga e shpetë prapë në nësjelë pak nëjësi. Prapë fund pak nëjështë do përëndisë, prapë fund do smuremi, prapë fund do vuajmë, sepse jeta do i kërë dhe të mirë dhe fshia pokorje në linjë me fjallën e Zotit, sigurisht do kesh bekime, thot, frymërore, do kesh njërë paqen e brendshme. Dhe e fundit që kemi parë, pastaj do vim te tre socme, dakor? Kështu që ne bëm çik shpejt përsëritje. Jeni shumë të mëndshëm. Jo, kjo është as hyrja, kjo është. Jo, hyrja ishte simbolika, tani kjo ishte përsëritja, se pos përsëritëm e keni parasysh vetë. Dhe fundit që se shihet, ti çfarë është interesante, çfarë shembull na jep, shembull të prekshëm. Ajo që pan dhe Ezra, kur ata mësonin Biblën si popull, e ndanin Biblën që të kuptojë nga fëmijët, e ndanin Biblën që kuptojë nga të rinjtë, nga të moshuarit, sepse edhe duhet kuptuar. Dhe çfarë shembulli e pasqyrën tham jam e kaluar. Jakobi tha, Bibla si një pasqyrë, kur ti tha del në pasqyrë, çfarë tham? Kush nuk ishte, ti se s'bën, do rregullosh diçka. Apo edhe sikur ti jesh i përpit, duket sikur ke gjë këtu. Si të mos gratë, po edhe në quna dhe po. Gjithmonë do regulosh diçka, nuk ka shanse që ti dhe unë dalësh nga shpia pa u parë njerë, shumë e vështirë. Dhe atë thotaj, kur vjen nga fjale e Zotit, atë që letëzon, lëri teoritë, thot, apo jo, shiko vete, ti dhe unë pra, këtë po thot, nëse duham të bekohem, nëse duham të ndryshojmë jetë, nëse duham të kemi një jetë përëndishme, pse ta kemi përëndishme, sepse do ketë një bekim frymëror në fund, basës do ketë shumë, basë mund t'kesh më pak se disa, nuk përcaktohet nga kjo fare, basë nuk je drejtor, apo jo, je roje, që lidhe ka, që ose ke Krishtin vërtet, të thot Biblia tani, se po më pyet e mua dhe unë do themi, orë ti është drejtor më mirë, pse, ke i qështi shumë mirë, është punë, është dhe jo, po ideja nuk është pra ke statusi, nuk është tek sasia parave, nuk është tek, apo jo, qëfar dim është, a i keni Zotin, a vërriteni Zotin. Dhe mund t'jeti lumtur dhe një ciklist, apo jo, mund t'jeti lumtur edhe një rrobaqepës, mund t'jeti lumtur dhe një doktor, mund t'jeti lumtur dhe një gudion kryeministër, çado qoftë, kryetar opozite, mos thot dikush që përmend dhe këtë s'përmend atë tjetrin. Pra, diferencën e bën paqja në shpirt. Dhe këtë po thot fjala e Perëndisë, që ne duhet shohim veten që kemi paqen dhe të ndryshojmë si çdo Zoti, sa e lexojmë Biblën, duhet shohim veten tonë në pasqyrë. Dhe nuk është gjithmonë për keq, se po flas shik duket si negativisht. Është edhe mbase po bën diçka të mirë aty, lavdi Zotit, vazhdoje. Ama ka gjëra që në pasqyrë ti do i ndryshosh pa patjetër. Tani tek socia tre momente se janë e mira është që janë mësime të kuptueshme për sa, apo jo. Ka deri tani njerëz që si kupton këto. Kush do të thotë apo mos ta kuptoj, po. Janë të kuptueshme sepse janë me simbolika. Tani do shohim vargje se gjithë ato që pam i kemi parë me vargje, i kemi lexuar këtu. Se mos është dikush që thotë ore nga i shtikëm në këto. Janë gjithë vargje në fjalën e Zotit. Tani një simbolik shumë e rëndësishme është zjarri. Ne fjalën zjarr e përdorim kam një zjarr brenda apo kam pasion, kam dëshirë. Dhe interesante është që zjarri, si shumë gjëra në jetë, ka dhe bekimet e tij, ka dhe shka E di që do të Biblia, brënda nesh, ja brënda njëri ju, ju njëni njërës, njëni vetën. Brënda njëri ju ka dhe potencial të bëjë gjëra mrekullueshme, e dini që çdo njëri ka dhuntit e ti. Ka dhunti në sporte, ka dhunti në artë, ka dhunti në punë me duar, ka dhunti në mëndje,
Zoti na ka krijuar gjithë me vullnetin. Po çfarë çdo njeri ka kapacitet shkatroi jetën e vet edhe të tjerëve përreth. Të shohë brenda nesh, brenda një njeriu. Tani gjithë ne do thoshim se ne jemi kish, do themi ne jemi ata ana e mirë, e ke parasysh. Po gjithë njerëzit nuk kanë lindur, e kemi thënë, nuk kanë lindur vrasës. Gjithë njerëzit nuk kanë lindur ai, gjithë si ne kanë lindur. Po jemi influencuar në jetë dhe këtu është diferenca, çfarë rrugë ndjekim. Dhe fjala e Zotit thotë që ajo është si zjarri. Është një zjarr që duhet parë tani me vëmendje në dy momente që kemi këtu, tek Jeremia kapitulli 5. Dhe kam shkruar diçka në fakt shumë praktike, dgjoni, fjala zjarr. Është një gjë ta shkruash, apo jo? Keni shkruar gjithë fjalën zjarr ndonjëherë më përpara? Besoj na ka rënë rasti shkruaj zjarr. Gjithashtu është një gjë ta thuash, o zjarr është i mirë, zjarr, zjarr. Po është tjetër fare ta përjetosh. Është interesant, edhe Bibla. Që një gjë thuash, o e Bibla është libër jetë, unë e besoj shumë. Bibla është zjarr, ke parasysh? Po është tjetër gjë ta përjetosh. Tani si përjetohet? Ja të lexojmë vargjet. Pra, dallon shumë të thënit, të shkruarit, të mësuarit këtu me fjalë, me teori, me të bërin. Dhe shi ka thot, tek Jeremia 5:14, thot për fuqin e saj djekse një. Po marri manë negative, që të kemi pastaj pozitive. Jeremia 5:14 thot, kur Perëndia po e dënonte të gjonit, popullin e ti të zjedur, sepse nuk po ndiqnin rrugën e Zotit, thot, prandaj kështu thot Zoti, Perëndia i ushtrive, duke qënë se keni folur në këtë mënyrë, pra folën kundër parimeve të Perëndis, apo jo, si shplasin dhe rendo njëri, bëj unë këto, do arri unë këtë, ne bëjmë ato, unë bëjmë, ku e në Zotit tu? Ku është Perëndia? Ajtë ka dhenë, se të regojmë mos mirë njojë, ka dhenë jetën, ka dhenë një tokë për tanuar, ka dhenë një qelë, apo jo, ka dhenë ajer, që ose duham pyesim pse besojmë te Perëndia, na ka dhenë ujë, ku kemi ne fuqi të prodhojmë ujë, ku e gjejmë ujë? Ujë vjen nga natyra, ajri vjen nga natyra, dhe ai thotë, për derisa ju flisni ndryshe, nuk lavdroni mua, unë do t'i bëj fjalët e mia si zjarr në gojën tënde dhe këtë popull si dru që ai do ta përpije. Disa thot, fjala që ne predikojmë, që është fjala e Zotit, jo fjala ime. Shumë dalun nxjerrë me dikon nga ju, do të djeg. Ai është mëkati. Është fjala e Perëndisë sot, përderisa ju keni ndjekur rrugën e gabuar. Nuk adhuroni Zotin, nuk mësoni rrugët e tij në fjalën, siç e përmendëm shembull. Unë fjallën që them, thot aji, Biblën, do e bëj zjarë dhe që a thot popullin, dru. Dhe fatkesisht, ne e dim shumë mirë, kështë realitet i jetës, çdo njeri për shkak të mëkatit ka një fund. Ani, a digjemi, as digjemi, dikur edhe, tani kam filluar dhe i djekin trupat, në fund fare është dhe paga e mëkatit dhe dekën ferë, thot Biblia. Si e përshkruan Biblia ferë? Liqeni i zjarë. Tani ajte të flasim, zjarë, po e dim, apo jo, zjarë e shkruen, po e dim kushtë të dimir zjarë, a i që është djekur në zjarë. Mua me ki që është më ka ndodur me zjarë, o më është djek pak dora, kur bënim zjarë, apo jo, ndo njerë ndo shta qërpik, vetull, a që kur rria të zjarë, edhe këto, që ime të këtej kur ndez në i që, direk, fillon e rra, ndjen, pra, është një gjëgju, edhe qeshen, por, të përjetosh një zjarë, ti është pamje për ilustrim, që të janë pamje reale. Mund të kemi parë, janë djegur njerëz, janë shkatruar qytete. Roma ka historinë që u dojsh nga zjarit, totalisht. Po edhe sot e kësaj dite, në Kaliforni që është gjitha i vënd, shkatrim total shpish nga zjarit. Një njeri që është djegur e kupton. Dhe prandaj, kur vim ke Biblia, shëf, a i lehem me Zotit dhe përtoj si shpat, kuptojm që ka një zjarit. Ka një gjë që do na ndjek nëse ne nuk ndjekim rrugën e Zotit. Dhe është pasqyrë, shohim veten, po ne apo ndjekim rrugën e Zotit? Si është pasqyra? Ja pra shej këtu. A jam duke u bindur Perëndis apo jam bekim për njerëzit apo jam lavdi aty? Si po jetoj jetën? Dhe kur ecim ndryshe, Bibla thot Perëndia e bën fjalën si zjarr, e di pse? Ajo që ai thot do ndodh, këtë po thot. Kjo nuk është zjarr, asnjë s'po digjet këtu, por nëse ne ndjekim rrugën jo perëndishme dhe vazhdojmë, kjo do kthehet si zjarr, sepse do na ndodhi një apo thot, çfarë po thot? Diku do të, e themi na shpreh, diku do të digjesh. Do po themi ndjekje për fajin ton, jo për sunet e tjerëve.
Dhe është një përshkrim ndonjë mrekullueshëm që jep Bibla dhe thot kujdes, nuk është shaka. Kjo kishë të njerëzve, edhe unë voni kam kuptuar, nuk është se po bëhet mençurit. Edhe unë vija, mirë kam morë, vin njerëz dhe se... Kjo kishë është bërë gjithë kjo investim në oferta, kanë dhënë njerëz është ndërtuar, pse që ne të mësojmë rrugët e Perëndisë dhe jemi bekim për ne. Në të ardhmen. Dhe një moment i dytë, Jeremia 23 vargu 29, për fuqinë ndjekse, Jeremia 23 vargu 29, siç a thot, Vargu 29 thot, a nuk është fjala ime si zjarri, thot Zoti, dhe si një çekiç që thyen ngurin. Do flasim pak edhe për çekiçin. Një këtu e ka pas simbol çekiçin, apo jo? Është si zjarri pra që djeg. Po foli, është si me ligjin tënë, ha? Ligjin kur zbatohet drejt. Qofse ti thot vrave, do dënohesh. S'ka, do digjesh. Qofse ti vje edukatë, do dënohesh. Çu është fjala e Zotit, është ligj i Perëndis. Qofse ne nuk ndjekim rrugën e tij, do të digjemi. Por ana pozitive është te Jeremia, edhe këtë varg kemi ke pika e parë, Jeremia 3:20 vargu 9. Çfarë tha? Zjarri ka dy ana, apo një shkatruese si dhe njeriu. Tham se njeriu ka dhe anën e mirë, por ka dhe anën negative, ka potencial për të dyja. Çfarë është ana e mirë? Është Jeremia 20 vargu 9 thotë, atëherë unë thash, nuk do ta përmend më dhe nuk do flas më në emër të tij. Po ky Jeremia, ky që shkruaj ti, kështu thot Zoti, do dënoheni po se ndoqet. Çfarë thot? Kishte edhe ky shkruajimin aty. Është ajo që them për ne si besimtar. Ka momente kemi edhe shkruajime. Ka momente thua s'm shkohet kish. Ka momente thua dua ta hap më Biblën, se s'po mezen jeta, kam ato vështirësitë e mia. Jeremia ishte një moment të tillë, ishte besimtar dhe ishte i shkurajuar. Prandaj thot, thash nuk do e përmend më. Nuk do flas në emër të Zotit. Si të them mund tani që jam duke dhënë mësim këtu ora u lodha, e ke parasysh? Lodhemi ndonjëherë apo stodhemi? Se duket çu pastori ose psusi ose ky që vjen për herë ky duhet të jetë gjithmonë. Ka momente ti shkurajohesh dhe Jeremia thot, edhe pse thash kështu, siç a thot, fjala e tij ishte në zemrën time si një zjarr flakë rrugës. Se di çfarë është ideja? Nuk është ideja pse gaboj, pse fakt. Traçeregu për ne shtu do të arrifin, do të nëzirin ka kisha, qa thutit ditë për jashtu. Edhe normal gabim është të shprejt kështu. Por, kishte sinceritet në zemë. A i po fliste me sinceritet, po thoshe gjo, unë jam i lodhur, apo jo. Unë u lodha duke ndarë fjallë e Perëndis, njerëzit nuk gjojnë, nuk bindën, thoshte ky. U lodha se populli po ndjek rrugë të gabuara, për e së predikohet fare Biblën. Sinceritet, këtë e pranon Zotit. Kur ti po reflekton. Dhe prandaj këto pjesa e dytë e vargut, por fjala e tij ishte në zemrën time si një zjarr. Kur ti je i sinqert, e do Zotin po po lodhesh, dhe thua dhe u lodha apo edhe s'po dëgjoj më. Nga që ti je sinqeritetin që do ta kërkosh Zotin, ai prap punon në zemrën tënde si zjarri, të ngro pra, e kupton? Ai vazhdon të ngro. Ti thua s'dua, është ai rasti që është diçka ndoshta e keqe që duam ta bëjmë, por zemra thotë mos ta bëj. E ke parasysh? Do ta bëj, ma bëri Viktori këtë për shkakun, pastaj në zemër po them ta falë. Ke parasysh? Ide një ide. Pra këtë po thoshë që s'dua të shërbej Zotit, po nuk e lindte zjarri në zemër. I fjalës së Perëndisë ata nuk dua ta përmend fjalën. Dhe pyetja është, a e shohim ne veten në këtë pikë? A punon kaq shumë fjala e Perëndisë në zemrën tonë? Kush është pyetja? Pyetja është si është zemra jonë? A është e punueshme? A është e butë? Dhe mbyllet vargu dhe thotë, ishte si zjarë në zemrën time, flakërues, i mbyllur në kockat e mia, përpiqesha ta përmbaja, por nuk mundesha. Pra thot, edhe pse desha të rriqem, edhe pse u lodha, po s'ki friku lodhesh, i sinqert biles, se të ndimon, prap fjala e Zotit dhe pronte të pronta meje. Ke parasysh prap në atë sinqeritetin, në atë dëshirën që kërkoja, Zotit prap më kthente tek e drejta. Dhe pra taj them që, themun, po thot Biblia, që është si një zjarë, i ka të dyja, edhe të konsumon, por mund tjetë dhe be, kinë për në ngrohur shpirtin. E dyta tani, e pan të kë Jeremia kapitulli 20, nuk e kishtë po mos të nga tërë, 23, vargu 29, si të është dhe ishte dhe si që? Që kiqë. Qa që kiqë? E një pamje, thjeshtu është Jeremia 23, 29,
po e lexoj edhe një herë për ta kujtuar, pra thot popullit, a nuk është fjala ime si zjarri, po e thash, do digjesh, a kuptoj? Ti nuk digjesh tani, po merr ato vendime, bën atë jetën dhe do digjesh diku, thot. Por a nuk është edhe si çekiçi që thyen gurin. Tani është një gjë prap, se ke kjo e kam çik. Është një gjë thua çekiç, çekiçi, çekiçi, ti hapësh mësim çekiçi, apo jo? Është një gjë thua ta shkruash çekiçi, është tjetër gjë ta provosh forcën e çekiçit. Tani më e keqja që kam provuar unë forcën e çekiçit, është kur jam gjithë gishtit, apo sa i ka ndodhur. Ka ndi gru që ka vrar gishtin e çekiç? Bravo, brat. Shumë mirë. Ju që punoni me çekiç. Ka një herë që mbaj mend, kush e di sa herë kemi rënë apo jo, po kur i bëj një herë keq, ke parasysh që ta z, ta nxin gishtin e tij që thonë, vetëm një çekiç dorë. Por, shive. Po ju kam çekiç me çekiç. Ja Fredi, ti e lidhe me fundin e pikës tani, sepse ai është vendimi i Perëndis, është dhe vendimi që i bie në gjykat, por unë do të çoj edhe ke vareja. Çfarë fuqi e ka vareja? Dhe mund ta kem përmendur që i pas një kishë në Darshen, e them për ilustrim, jo se çfarë ishim, ëh, se nuk kam qenë edhe unë i ri me çaçuna këtu, siç brezion si keca, nuk e se kemi qenë trupa të fuqishëm si këta të sotshëm, por kur porositëm ca gurë për të bërë një rrugë, ku kishim një kishë atje dhe po mendonin për një kamp, shpresuam ta sillim gurë, kemi parasysh gurë për të bërë një mur anësor, mos binte rruga. Kemi parasysh rrugë fshati, edhe bie dhe u këtej, prishet rruga dhe për të bërë një mur buri dhe shpresuar nga si një gurë kash. Kur erdi aji, kështë në shkurt ata, e ke parasysh që mos lodheshin vetë firma, sot i shkëmbi nga kash. Tani, ishin thyshëm, e kuptan ishin thyshëm, po në rrje, po të gjithë, dy kamiona. Jo brenda ditës, për disa ditë. Ishte një punë, po të them sinqerisht, ishte sfilice, ishte e loshme, jo se nuk punonim ne, po ishte shumë e rëndë. Thyje, do me zi mbaroi një shkëmb, do thyje tjetër, se i hodhi kshuaj nga kaq. Do me gjen një kamion i madh sa urrë. Dhe çka goditje duhet të jepë, po donte edhe teknik. Na mësoi, na mësoi ai, ai më që na mësoi, më që na tha pak, gjë çuna do i bini tha ku ka si viza. Ja prasish e ti çik si rëndi i shesht. Jo shumë kot, se ne morëm varenë si fillim si fort, bam, bam, ja prasish. Zgjon asgjë. Po ti djuar cepave. Dhe ka një fuqi të jashtëzakonshme çekiçi. Dhe Bibla thotë që fjala e Zotit është si çekiç, që thyen gurin. Tani, ku zbatohet jetën tonë? Çfarë thyen? Kokën e sy. Bibla flet që zemrat tona, pra po flasim tek puna e fjalës Perëndis zemrat tona janë të ngurta. Bravo. Që jem fort. Se Riku kuptoi dhe harrua ta përmend një fikë të javës kaluar, vetëm Riku erdhi dhe më dha një shembull. Po. S'do të them se në mërzitët Elena më saj, po. Kusht do të thotë, duhet them më pas misisht. Por, duhet them, kusht, ku hynë kjo këtu tani? Letë shojmë Ezekieli, Ezekieli sështë duhesh me motrën e vogël, po këta e ka shkruar. Ezekieli 36, vargu 26, është në faqen 805, 806, dy faqe aty. Pra është Ezekieli kapitulli 36, vargu 26. Thot, do t'ju jap një zemër të re, thot Zoti, qa zemër të re të na japi? Ti ke lindur, ke zemër të ndë, qa zemër të... Apo jo, ti atë zemër ke, nga fillimi jetës deri, fund, maksimumi mund bëjmë dhe transplant, po një zemër njeri unë betet atë. Dhe, se e them se ka nga ata si Sara që thon prizë nuk mbetet një zemër fund, nuk kesh një zemër tjetër, se të kapi ke shembull këtë. Po ideja është kjo zemra jote nuk ka kuptim vetëm zemër fizike. E kjo është e bukur. Bibla kur flet për zemrën, flet për qendrën, thon fjala e Perëndis, qendrën e gjithë mendimeve, qëllimeve, është ajo që themi ne, ky është sido që të hiqet ai ose unë, ti je një nga zemra, kupton si e ka zemrën. Ajo është ndërgjegja, pika më e lartë e të mirës dhe të së keqes. Dhe si çfarë thot? Do t'ju jap një zemër të re, sepse çfarë? Zemra që kemi është e ndotur. Se ne kemi të keqen, vetëm që ushqemi nga fjala e Perëndis, sigurisht na ushqim më shumë gjërat e gabuara të botës. Jemi një shoqëri, po i thoya dikujt mbi keq edhe për prindrit, moshën e prindërve të mi, nuk janë qi themi, nuk kanë bërë krime, po njeriu arrin një pikë thot, bravo, ky i Zotit, bravo, ai let vjedhi, let bëj. Se e di pse? Nuk kemi as kishin, por shohim suksesin e njërit të përkohshëm
Edhe fatkesisht apo jo, ne ushqehemi gabimisht. Ky ka bër këtë. Ta kem dhe unë atë. S'ka ndonjë ta kesh, punosh. Po nuk është gjithmonë sukses dhe bekim shpirtëror kjo. Kjo është e keqe. Dhe këtë po thot Perëndia që ne duke ushqyer gabim zemrën tonë me anën materiale, thot do t'ju aheq atë zemër, nëse jemi njerëz që dëgjojnë, si të po thot. Ai që do të ndryshojë. Dhe do të shtije brenda jush një frymë të re. Nëse jemi krishtin, thot Biblia, jemi një krijesë e re. Nuk kemi qëllime të liga, mëkatare, egoiste, po ti ndryshon. Kjo është prova. Le të lodhemi sa duam me teori pastaj. Provo zemrën tënde dhe time, ku jemi? Dhe siç a thot, do ta heq nga mishi juaj zemrën prej guri, se deri tani po thosh se dikush sa duhet kjo apo jo. Do heq zemrën prej guri, pra përshkrimi që e fjala Perëndis është e butë, okay, kalon gjaku, po është e ngurtë në egoizëm. Është e ngurtë në gjëra që bëjmë vetëm për veten dhe jo për Perëndinë dhe të tjerët. Ataj krishteri rritet të jetë në bekim për të tjerët. Sot epoka është ç'të duhet me tjetrin. Okay, ti mos u përzij kot. Po ti mund të jesh shembull. Mund të jesh bekim. Nuk ndalon njëri madje për këtë vuan shoqëria. S'ka më komunitet me thoja dikujt, po bisedonin. S'ke më të mlidhen lagje ndodhi diçka. S'pyet njëri, se a doni shembull? Le të prishet tema. Thyet trotuari, ke parasysh s'ka problem. Po kjo është zemra e ngurtë. Ah, unë jam burri mirë, burri mirë kështu. Gjithmonë jemi dakord. Po bëhemi egoist. Qa kam unë vetë ashi, të shpia, a, mos shi tjetri në ato e di unë që themi ne, se qa bën tjetri, puna tjetri, dhe kupton mos i ndërhy, mos putu në dëtë kotë, po për që në bekim, për të mirë mbajtër, dhe ne bëmi zemër prej gurja, kupton, shojnë vetëm vetën tonë, por nuk është jeta dhe prandaj të bëhet jeta, mos presim që do bëhet më mirë nëse nuk ndryshojmë edhe shëgjërje, po bëhet gjithmonë më egoiste, gjithmonë më ngurtë. Sepse thot fjala, e këtë thot fjala e Zotit, do t'ju heq, ta lidhë një këtë, do të heq nga mishi juaj zemrën prej guri, sa ilustrimi bukur, dhe do t'ju jap një zemrë prej mishi. Zemrëa jonë prej qa është? Po prej mishi është, po ja që bëhet, ngurcohet, të po thot. E pra dhe të kurvim të fjala e Zotit, apo nga godet, nëse ti e këtu dhe thua, ore, sigur s'më bënë shumë për shtypje Biblia, sigur s'po ndryshoj. Po normal s'po ndryshojmë ne, sepse s'po nga godet në zemër. A kuptom? Sepse ne mund të vijmë me qëndrimin, unë mreku jam. S'kam ne nga bimë. Buri mirë, nuk vras, ato mashtrimet e djallë, nuk vras, nuk pres. Që ta krishtet e njerë? Kujdes, qëllimet e vrasin njeri. Edhe pse s'ke vrar një njeri ti dhe unë, apo jo? Qëllimet të bëjmë vrasës. Ai që do të unë vras, unë jam i ndershëm, unë shkojnë kishë për shumë. Jo, qëllimet na kanë dënuar. Se çfarë thotë tu? Do të ndryshoj zemrën që ke prej guri dhe do t'i vë një zemrë prej mishi. Një simbolik shumë e mrekullueshme fakt. Dhe e fundit tani, e treta, është shembulli që na jep si një spirancë. Pra çfarë thamë para? Kush ishte i përmendur? Tre fundit janë leta, ishte si zjarri apo jo, konsumon po dhe mund të të ngrohtë. E dyta është si çekiçi që të godet që ti të thyë zemrën prej guri, zemrën egoiste, zemrën që ftohet dhe dash 2-3 shëmbit vegjër, pa i hyrë, dhe fundit është si një spirancë. Tani, pra për ku mendoja për spirancën, është një gjë ta shkruash, është tjetër gjë edhe një gjë tjetër ta thuash, apo spirancë, keni folur për spirancën, besoj sa e rëdurë. Ke parë simbole, po e ti qa? Se s'kisha dhe kohë të meresha dhe të hargjonin kohë, po ta shohë sa është një spirancë. Qarë fuqie ka spiranca, ma dhe pash një video duke parë, që për të time tani. Se ndo njërë kur je duke lexuar Biblën, se kjo e bën praktike. Shë edhe shembuj, apo jo? I them të rritë, dhe rritë ditën ti, ndoshta rritë, ndoshta srinë celular, të rriturit, po shi një gjë biblike, të përshon fletë Biblia për qëndrushmërinë, spirancën, shi një gjë që a bën spirancë. E një gjë praktike, zëm. Dhe një pamje është një spirancë, super e madhe, njëri u të mund tjetë, këtë ju, një kuptu bindës, që edhe një një mos më i vogël, spiranca super ndaje. Anije, dhe e kejtë den qërë stabiliteti i jep anije spiranca. Ndaj tash, është një gjë ta thuash apo jo, edhe me Biblën, e dim Biblën, kam 20 vjetë që vinë kishë. Okej, okay, ma okej, okay. Japë dhe më sinë doshtë. Pra e kuptojnë praktikë, se këtë po kërkom zote, e kuptojnë praktikë fuqinë. Se po nuk e përjetuam, është si fëmija shkollë, jep teori, ose përjetuar praktik, se kupton dot, apo jo?
Edhe mësimet e shkollës, sa më praktike bëhen, aq më lehtë dhe kuptueshme është për ta zbatuar. Dhe fuqia e speranës është që mban një anije nuk e di sa ton mund të jetë, apo jo, edhe me mall. Anija, imagjino ti tani, çfarë? Vjen dallga, vjen struhia, apo jo? Vjen shiu, vjen mbret, çfarë nuk vjen, dhe anija qëndron aty. Tani sigurisht lëkundet pak, apo jo? Edhe ne njëtë kemi lëkundje, po problemi është apo qëndrojmë në çfarë shpresë po qëndrojmë? Në shpresën e vetëm punës e çfarë do fitoj, në fund fare ajo speranca do kputet sepse paga më katë të zhvetja. Çdo gjë, sikur asgjë tjetër, sikur mos dështojmë punë si punë, sikur mos dështojmë shkollë si shkollë, do dështojmë fund fare. Fund jetës jemi dështuar. Kemi speranca që do pritet. Ku i ke shpresat ti, si i ri ose si i rritur? Unë. Ku i kemi speranca? Çan kur je i vogël speranca lavdi Zotit nga katë prindrit. Po vjen ditë se ke as prindrit. Ka dhe në burin në grua, vjen ditë se ke asa të, apo jo, vjen ditë ke punë në shkollën, vjen shëndeti, smuresh, se ke asa të. E kuptoni, këto janë, aja realitet e tjetës, do kuta, gjitha. Por, fjallet për ndisë thot, nëse vendosim stabilitetin e jetës, dhe sigurisht do i vënë gjithë tjera, se ne do punojnë, do hangë, do kemi njerës, pra ta që mos tremen, që thonë, që vëdus, do kemi njerës tani, këllëm shkollën, jo pra, por, a kemi qëndrën e stabilitetit, fjallën e përëndisë. Dhe përëndzoj vargjën e fundit e brejve kapitulli 17. Dhe mendoni dhe i gjë, sa vjetë kanë këto që janë shkruar? Këto që po themi. Minimumi janë bitë 2000 vjetë, kone e Krishtit, të? Po para Krishtit që lexuam Jeremia, Ezekieli, prandaj thotë Biblia, fjallat të djekë, a i e ka thënë do digjesh në qofë se nuk e bënë, të ngronë në qofë se e të gjënë. Edhe sot e kësa ditë, imaginonë. Dhe e brejve kapitulli 7, vargjet e fundit. Jo, falje, kapitulli 6, pas kam shkruar të 7, vargje 17 deri në 20. Thot, kështu Perëndia duke dashur të tregoj trashëgimtarëve të premtimit, ku janë trashëgimtarët e premtimit? Se janë çik janë shumë vargje, janë shumë fjalë që duan çik shpjegim, as duhet vënohemi, por ata që marrin premtimet dhe besojnë fjalën e Perëndisë, ata do jenë trashëgimtarët e jetës së përjetshme. Dhe thotë Perëndia i premton atyre. Çfarë është një premtim i mirë? Stabilitet. Kur premtojnë politikanët, nga që jemi mësuar me ata apo jo? Tani para se të shajmë ata, sepse them shajmë. Para se të themi gjëra, sa herë premtojmë ne? Do vi, do bëj, do t'jap, do të se kemi kollaj kështu të tjerë, gjithmonë, kjo pas është të vetëm fillon një ke vetja, edhe kja ta, sigurisht, po e kisha premtimet e kisha të premtojnë dhe ti prapë shkura jo, se thua zbojnë kolaj, apo jo? Sa na premtojnë, nuk bëhen gjitha. Dhe Biblia thot, Perëndia premton trashëgimtarëve pa ndryshu e shmërin e vendimit të ti. Po ka folur, qar, nuk ndry, shonë. Përndaj thot, ki e këtu stabilitetit. Dikush premton atje e ndryshon. Prindit tham, të premton do të mbaj, i ndodhi gjë. Por mos folur për rastin që dhe prindit her pasere në jasimin të rezi vetë. Por po them rastin më të mirë, që se ka fajnë u smur iku, kurse Perëndia është gjithmonë aty. Spiranca e fjallës Perëndisë është gjithmonë aty. Dhe thot, po ka një ke vargu 19, që mos ta humbim shumë, kjo shpres, pra që na thot fjallë e Perëndisë, që ne kemi është si një spirancë, të po thot. Dhe, po nuk, prandaj tash, po nuk kuptuam spirancën, ajo që gjëjmë tu është, o më mirë ti blasë një spirancë, e përësush, se e themi me fjallë, dim të ashkruaj, po kur kuptuam fuqin që ka, dhe, sidomos kuj që ka shkruar këtë, që mendohet që është pali, ju mbyt dhe anija. Që sa interesante, nuk është Biblia e libër vetëm teorika, më thënë dhe ligje, është një libër që i ndodhi njerëzve. Palit, apo jo, ju mbyt dhe anija. Spytja asë ajo stuhi asë për spiranca, asë e hodhe e për mbyti, se më bush me ujë. A nuk është kërën dhe njeri ca pika, t'ju mësojëm se si bëhet, e ke përësysh shumë e letë kjo. është kërën dhe një njeri që e përje, e përjetoj. Thot, fjale e Perëndisë, më kisha premtime, thot, më kisha jetën time, po fjale e Perëndisë është si një spirance e sigurt dhe pa tundur për shpirtin. Shive? Jo vetëm çfarë do kemë, dhe ky është një problem që kemi edhe si njerëz ndonjëherë, kur vinë kish njerëz dhe thonë pse s'po bekohem, pse s'ka më shumë lekë ndonjëherë, ose edhe e pret me kimin fizik, s'është mëkat. Por
Interesi Perëndis fillon me çfarë? Me këtë thënë. Fillon me shpirtin. Ti po s'u ngopën shpirti dhe ai nuk do ngopësh kur ti dhe unë edhe me gjëra. I thoja trinjve dhe dje kur isha partien Marike. Kraçi ndonjë ngopën me xhupa, jo, me hapi prapo trinjve apo marrni pala atletë, u ngopë. Po ja tash ka. Jo, të kemi në një palë tjetër, kuqe të verdha, jeshile të blu. Sa bërvishëm, po të kesh mundësin, apo jo, blej palë të reja. Nuk do ngopëm, kjo është ideja e fizikës. A i thotë, këtë ti s'do t'a lësh, po ngopë, shpirtin. Ki një sigurin jetë, që edhe si kur t'kesh, a mos kesh nesër, ti ke sigurin Zotin që e para dhe ishi përmbushur, para si shake 10 gjaketa, a ke 2 gjaketa, ke një përmbushet shpirtin, dhe dyta, është një spirancë për jetën e përjeshme. Se në fund fare çdo spirancë kësaj jete do prishet. Do mbyllet kapitulli, po kush është në Krishtin dhe ka këtë spirancë sigurt, sepse shpjegon më vonë, pa lexuar 20-ën, no? Siç hyri thotë Krishti çau velin, veli isha pengesa jonë në Perëndin, apo jo, pse erdhi Krishti që paguan të për ne? Si vargu 20, sa bukur e tregon. Siç Krishti hyri thotë si pararendës për ne, pasi u bë kryeprift në përjetësi si pas rendit të Melkisedekut. Si që Krishti api rrugën, thot e kati, për ne, që besoj të ka i, që dhe speranca ngullet të tokë dhe është e si? Sigurt. Ti ndërton njëtë sigurt në Zotin. Që që letë lutemi tani për ta mbyllur, shpresoj që vërtet të rritemi në këto simbole, janë të leta për të mbajtër mund, pëse mos punoj me zemrën tonë, atër e bëhet Biblia gjallë. Po mbeti teori e mësime, shumë pak. Zotit thot, aty fillon, por të arrisin në kuptuar edhe në të zbatuar, letu dhe. Zotë falenderoj për të fjallë, o Perëndi, mira vjeqarën. Falenderoj, o Zotë, për të fjallë që soli edhe zhvillim, fakt, edhe njetët e botës moderne, o Perëndi. Jo të modernizmi që kujtojnë e sot dhe shojnë, po zhvilloj shkencën, zhvilloj arsimin, zhvilloj punën e ndershme, zhvilloj prodhimin, pasurit e botës përëndimore, sidomos, përsa ku ata qëndronin ty, po kështu edhe të fjarës edhe të popullit tënë, Izraelit, për ata zbatonin rrugët e tua, o Zotë. Dhe gjithashtu edhe të njerëzve këtu midis nesh, që vërtet e kanë provuar fuqin e gjallë të kësaj fjallë, o Perëndi. Jo vetëm fuqin e shkruar, jo vetëm të thënit, po edhe të përjetuarit, o Zotë. Dhe unë falenderoj, o Perëndi, edhe për ata njerëz, se ndoshta nuk din shumë, base janë për herë parë, si që kemi vizitore që është Bekim, fakt, ka njerës që kanë, nuk kanë pasur mundësi të hapin gjithmonë Biblën, po dimojnë do shtë atjetë si një farë kjo e soqme, Zot, që vazhden të rritën, të kenë një uri, si ata si ne, si shta Jezusi, si që kemi për bukën e për diqme, për veshje, kemi një uri për të mësuar rrugët e tua, për të ngrohur shpirtin tonë, Zot, për qënë Bekim, për veten, për familjen, për kishën, për shoqërinë, o Zot. Falenderoj, o Perëndi, për këto simbolika kaq manice që mund të mbahen mend kaq lehtë, o Zot. Se si fjala jote është si zjarri, o Perëndi, që mund të konsumoj kur nuk e dëgjojmë, nuk e praktikojmë, por që mund të na ngrohë kur ne duam ta kuptojmë dhe ta përdorim, o Zot. Që është si çekiçi, o Perëndi, ku të gjithë këtu, kush më shumë e kush më pak, ka disa zona që duhet i thyej në zemrën e së cilit, o Perëndi. Cila do qoftë, cili do qoftë mëkati, gabimi, gjëra që na pengojnë, të jemi bekim. Të lutem përdore fjallën sa herë hapim, o Zot, që të godas diku në zemrën tonë, për të ndryshuar një qëndrim, një vesë, një sjellje. Të lutem, o Perëndi, dhe gjithashtu si që pa në fund, që të kemi sigurin në një botë që televizioni, mediat, shoqëria, miqë tanë, të afërmi që shohim, në nëzisim të lakojmë, o Zotë, në nëzisim të jedhim spirancat në shumë zonat jetës, në shkollë, në punë, në shoqëri, që sigurisht ka të spirancat mirë aty, unë të lutem, o Zotë, mos humbim spirancën tënde, o Perëndi, që është, si shtot Biblia, një shpresë e sigurt, e mirë për shpirtin. Që të lutem, o Perëndi, bekosh çdo person, edhe mua, ndërsa dalim për i këtu, o Zotë, vërtet fjallë e odet të ketë prekur në zemër, jo vetëm në mëndje, edhe në vesh, e tje mundësi, o Zotë, përjetojmë ngrohtësinë e fjallës tënde. Bekoj e kishën tonë, o Zotë, japim ty nderin dhe lavdim, në emër të Krishtit lutëm. Amen. Mirë, shumë bekim që ishim edhe të gjuam së bashku, që ati Zotit, por qa është ideja tani?
Kur dalim për këtu, një nga gjërat e mira që duhet bëjmë është të reflektojmë edhe ato që dëgjuam nga vargjet, apo jo. Edhe të shohim jetën e përditshme si mund ta zbatojmë. Gjithë ato gjëra që pam. Dhe ju kujtoj javën tjetër të rikthehemi në shtëpinë e Zotit për të adhuruar. Edhe mos ishni dorë edhe nëse kuptoni pak, shumë apo apo jo. Gjithmonë ka vend për rritje. Kështu që faleminderit që ishit, do vi ardhmë tani ta mbyllim me një këngë. Edhe Zoti me kohë, kush ka dëshirë të mërkurën, kemi takim lutje, si zakonisht, edhe djelën shërbes. A në i gjënë faljë, kush do nga pikat e mesajit e pas e unë fakt do mundohem ta pëj prap me letra që ta marim, së është mirë kërë e rishikojmë, ju i letëzojmë, që një në falën e kemi shkëputur pak, po premtoj që pëj premtim ta mama, që dhe do ka pojmë do njerë, por premtoj që do fillojmë të japim letra se unë kam shumë interes ta hapim, ta shohim dhe ta lexojmë vargun edhe të mësojmë. Kemi edhe në video që e regjistrojmë, por ndonjëherë letër të ndihmon se e ke çik aty. Mirë, Zoti ju bekoft, mos i vonojmë dhe kënga e fundit, kënga me numër 98, merr ma jetën se ta lë, le të ngrihemi të gjithë në këngë. Për sot vëm vetëm një gjallë. Nëntë vjetë të tëtë. Merë ma jetën se talën, ta kushtoj të zokatën. Merë ma qdo qas të qdo dit, letë përshoj në ato në dit, letë përshoj në ato në dit. Faleminderit që ishit sot me ne, Zoti ju bekoft, drekën e mirë.